Banorët e Lezhës prej kohë zhvuajnë mungesën e ujit të pishëm. Shkak është bërë orari kufizuar me ujë vetëm 30 minuta, por edhe punimet për ndërtimin e ujësjellësit të ri që ka prishur depon ekzistuese për të ndërtuar një të re. Problem gjithashtu mbeten edhe katet e larta, pasi uji nuk shkon fare për shkak të mungesës së pompave. Nuk ka ujë fare. Vjen 5 minuta edhe hik. Edhe ato 5 minuta që vjen, vjen kush, balt. Duhet të ngjitet, por ka rreth një javë apo më shumë që nuk arrin të ngjitet. Vjen, pa vjen shumë pak, gjysore, 10 minuta, ka i herës vjen fare. Jo, orarin e ka të saktume, po marë nuk vjen. Jena në ku, po kujmë në ku. Unë e kujtova se ta që ushtron të bateri, kujtova se do filloj të viju i regulesht. Ta që unë nërprej fare, nuk e di sepse, se ku është pengesa. Kjo situatë nuk ka gjetur ende zgjidhje për shkak se rikonstruksioni ujësjellësit nuk është marrë ende në dorëzim nga Bashkia e Lezhës, ndërsa i afrohemi gjithnjë më shumë stinës së verës dhe sezonit turistik. Për banorët e qytetit të Lezhës, zgjidhja e vetme është mbushja e ujit në puse të hapura privatisht.